Orët e para të së dielës së 24 shtatorit të vitit 2023, policia e Kosovës u sulmua në Banjsk të Zveçanit nga persona të maskuar, uniformuar e armatosur rënd. Nga sulmi terrorist mbeti i vrarë shteri policisë së Kosovës Afrim Bunjaku. Një vit më pas, ministri punëve të brendshme në Kosovë Xhelal Sveçla kthehet në vendin e ngjarjes dhe për Top Channel tregon se me provat e siguruara dëshmohet që grupi terrorist ishte i mbështetur nga shteti i Serbisë. Njëri nga këta drona gjenden edhe incizimet e shlyera paraprakisht, por të kthyera nga ekspertët tonë të trajnimeve të këtij grupit terrorist në kazermën zyrtare të ushtrisë Serbisë në Pasulanske Livade. Megjithatë, Sveçla nuk është i kënaqur me punën e prokurorisë speciale e cila ka ngritur akt akuz për 45 persona, përfshir edhe Milan Radojçiç, si organizator i sulmit për veprat kundër rendit kushtetues, terrorizmin, financim të terrorizmit e shpërlarje të parave. Është për çuditëse si nuk në akt akuz nuk përfshihen zyrtarët e Serbisë, të cilët kanë qenë drejt për drejt të implikuar në këtë rast. Kur përmenet Pasulanske Livade, ku është komandanti i saj? Ku është zëvendës komandanti i saj? Ku është komandanti i ushtrisë Serbisë? Me pajisjet të ushtrisë Serbisë, grupi Radojçiçit është trajnu. Janë incizime, janë publike. Një vit pas sulmit terrorist që sipas institucioneve kishte për synim aneksimin e territorit verior të Kosovës, ministri i punëve të brendshme thotë se situata e sigurisë është e qetë, por nuk anashkalon mundësinë e sulmeve të tjera. Por derisa ka grupe të cilat trajnohen me ton kufinit, rrezik potencial gjithsesi se ka. Për aksionet e policisë së Kosovës në veri, e testimet për hapjen e urës së Ibrit që nga partnerët ndërkombëtar cilësohen si veprime të njëanshme, sipas Xhelal Sveçlës, janë të gjitha të arritura në bashkëpunim me aleatët e të bazuara në ligjet në fuqi. As testimet, as revitalizimi urës nuk kanë qenë veprime të njëanshme, të gjitha kanë qenë të diskutuara me partnerët tonë. Hapja urës që ndanë qytetin e Mitrovicës si pas ministrit të brendshëm do të bëhet shumë shpejt e kjo nuk do nxis tensione. Brenga e tyre ka qenë momenti hapjes të urës duke shpërfaqë një breng mbi mundësinë e eskalimit të situatës. Sa janë gjasat që me eskalu situatën në momentin që hapet ura Ibrit? Vlerësimi jonë është se nuk ka rrezik për eskalim të situatës. Përkthimin e policëve serb në institucionin e policisë së Kosovës, ministri thotë se nuk bëhet fjalë, por shton se po vazhdon procesi i rekrutimit të tyre. Ndërkohë, për situatën e sigurisë dhe qytetarët serb në katër komunat veriore, ministri i punëve të brendshme Xhelal Sveçla thotë se që nga pas lufta, ata nuk kanë qenë më të sigurt. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Banjsk.